Nga tre kompani që kanë zgjedh internet portale, këtë mëngjes është marrë dokumentacion, për shkak se Ministria e Punëve të Brendshme dhe Prokuroria Publike Themelore dyshojnë se të njëjtat e kanë dëmtuar buxhetin në kohën e fushatës zgjedhore. Prokurori kompetent nga Prokuroria Publike Themelore për ndjekjen e krimit organizuar dhe korrupsionit ka dhënë urdhër për kontrollimin e kompanive që në periudhën parazgjedhore kanë hapur portale pa impresum, adresë të selisë dhe pa publikimin e çmimorës për reklamim. Gjithçka ka filluar me Ministrinë për Punë të Brendshme, e cila ka parashtruar deri tek Prokuroria Publike Themelore, njoftim me të cilën ekzistojnë dyshime se parti politike gjatë fushatës parazgjedhore kanë paguar reklamim politik në internet portale që janë hapur pak kohë para fushatës dhe me numër të vogël të vizitave. Në drejtim të konfirmimit të informacioneve nga njoftimi gjatë mëngjesit në koordinim me prokurorin, MPB ka realizuar aksion me të cilin është sekuestruar dokumentacion nga tre kompani që i kanë themeluar portalet, ndërsa po mblidhen edhe dëshmi nga institucione tjera relevante. Në zgjedhjet e fundit, koalicioni VMRO-DPMN i quajtur për ripërtrirje të Maqedonisë ka ndarë më së shumti për reklama gjithsej 272.000 euro, më pas BDI me 134.000 euro, ndërsa i treti është koalicioni Ne Mundemi i udhëhequr nga LSDM me 69.500 euro. Një shumë e konsiderueshme parash për propagandën në faqet prej 30.000 euro u shpenzua nga koalicioni Asnjëherë Veriu, gjithmonë Maqedoni, i udhëhequr nga partia Maqedonia e Bashkuar e Janko Baçevit.